hoqa lazerin. Ti ishte me lazer. Lazerin nga ajo. I thash ma hiq, Ah. ma hoqi që në fillim. Po, në fillim. Nësi solla e hoqi. Po ishte nga ajo e tha se ajo ta për mua. Ty. Se po, S'ka gjë. Ma mirë s'ka, ban mirë. Po, po, sa e mira. Është bërë mirë? Shumë. Nenexhik kemi? Nenexhik kemi. Nenexhiku i shkoksa. Ja ta marr. Pa jo kutia djathit iku? E kam fut frigorifer. Ma e bishik. Ja u dhe shlirën tjetër se e mban. Është gjithë kjo masë. Shumë shija. Çfarë ka kjo që u fik? Sikur pati një kështu. Ike. E, do ja hedhësh dhe këto mos? Jo, s'jam duke ja hedh. Se jam ndron shijen. Okej. Ta fus brenda. Fute. Po në gjikun mund ta shoh ku Po, është? po, më fal. Se kam frikë mos është mente. Nenexhik është po. Do gjejmë këtu në mes të këtij ndonjë. Gjithë. Një minutë se mos është mente. Nenexhik është. Nuk i hedh një dy fije nga edhe. Kaq. Okej. Mjafton. Ke mujt me m'pa veç në foto. Ti pasi Tu, unë bin veç bujo. në foto. Po, këtu. S'pi bre. Po mirë, kur të qëlloj. Veç në foto. Ti pasi unë bin veç në loto. Tarararam, tin, tan, tan, tan. E forta e kënda. Mund është me pa veç në foto. Na, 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 Që krip na jep edhe. U kry. Se më ke prek tela, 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 se më ke prek tela, tela. Që është i këngë tjetër? Hmm? Është i këngë ke prek tela. Se ti. Ke prek tela. Prekje telash. Falë mos. Ka uniforma. Uniformat e... Jo, si të përdor. Do të lash uniforma? Nuk do më kry. Po sana, mos i hedhi më njëri. Viz, do lajm uniforma, do lash uniforma? Hedhi njëri krip, ujo. Jo? Hoqa direkt. Okej. Mund është me. Dush me pa, veç më patë. E jo, vi Salin çik. Për të tregoj një gjë. Po fshiu çik, fshiu. Na, merre peshqir, Kam këtu, peshqir. kam këtu. Po prit se kemi peshqira të rinj, hajde çik. Ej, shikoje pak, ky peshqiri ishte gjithë njolla. Okej. Shife si është pastru nga kjo. Po. Po. I ka të mira kjo, Euromega. Më në qova shpia të, të isha di isha vuat, se më kam piku një 7 bluza. Pastaj shifin që këqaro. I majnë me këto, që kanë qenë pulla pulla. Ha, shi se janë pastru të gjitha. Shifin që. Ma qyqe, që ka si çupçakiz. Ta kishim horë çik se s'kena, na kujtoj do më ngoj. Na mushi teke, na mushi teke. Na mushi shot. Sa maja, i teke. E, sa e mirë. Të nxjerr topa kështu. E, po me vërtet i bë shumë buta këto. Aha. Edhe i ka pastru ajo tjetër. Sidomos të të bardha se këta janë më të vështira. Bravo, s'ka. E në këto shi si janë se këto kanë qenë u kam Po, pa, pas gjithë njolla. ul aty unë ke ke dheu. Edhe kjo, është shumë e mirë. Oh. Shife? Po mos ma mos ka i teke nga gjitha pra mos të them ty. Ky zbardhusi. Ose a di çfarë, ma bëj koktejl. Kjo, për këto të bardhat, se me këtë edhe me këtë larësin universal e kam përdor. Të dyja. Lup si ti që qeke në lavanderi pra këtë javë. E, ba, shefti. Se e para punës nuk do lodhesh, e dyta ka me të ndrit puna, ka me duk. A të pëlqen? Ka duk. Doni, shife, shife. Ha. Ua. Shmëgone mu la tre herë në sahat. Si që është, ma atë peshqiri, ma Shive, atë shive, butësie. shive. Ke pak shumë peshqiri. Ja, unë do, unë do, unë kam faktikisht në shtëpi flej me një arush të vogël. Ja e kam të butë. Tash do flej me këtë peshqirin në vend të atij arushit. Oh. Oh. Do t'i hedh edhe çik kështu. Jo, jo, le se s'butet shumë e haj mos dhe. Kam hall se e haj. Më duket. Ja, kjo Duket është, shumë e butë. kjo është, këta janë të synygu im. Kjo është synygu, a ky është synygu jot, a? Ky Jo, është i synygu kam jot i të synygu lartë. im. Ai është, a ke tjera? Kam tjera, kam rujtun se, Po mos me maru këto, domethënë? po me i kish shtëpiun, mos me i pas këto. Domethënë plaçkat le t'i lejmë këtu, këto ti nisi me Po mos valixhe. e, ti. mos harroni, nëse unë iki, Patjetër. një Euro Mega Soft, Patjetër. një larës universal Euro Mega, Patjetër. dhe më jep këtë të madhen zbardhues. Tashi, pa e, modhja kam siklet me ta dhonë, po po ashtu mere edhe hik që tashi. Po hike tashi ta jap. T'jap dysi ajo. Jere. Po deshe. Ti je ti vetë. Interesin Shikon, ta. edhe, edhe fytyra tani, Ma ndryshe, a? është më... Sinqerisht. Se nuk është... Dhe s'bëj dhe i kremën, pra. I vuna Jo, po peshqir. se s'është më e irrituar, Jo, s'është sepse më po ta e kishe këtë të ashpër, lëkura do të skuqej. Tani nuk të është skuqur se Ma kjo është e menti kur butë. afroshe që të shumë më kap mu kështu, ah, më po të lëkura si që i irrituar. E, sa ke heq dhe ti me ne. E, Po o shyqyr kush ta ja. di, mo kush ta di. Fal këtyre detergjentëve, erdhi dhe dita jote. Shikon si po ndrin ë, lavanderia. Unë E ke desha- pati në ihe në këtë gjendje. Jo, unë desha me hik me vrap me marrë syzet, se nuk e duroj dot, është ndërrimi i madh. Tash Merë syzet e këtë, ta tjera. kam fal. Fali, u qa thu djere? Me fali mu ka? Kam fal. Deri, deri, shiko, dëgjoj vis. Qaj 5 minuta? Vis, dëgjoj. Atë e ke, Su bon 5 minuta, prit. Tash do qaj 5 minuta. Mbarova. Më shih pak në sy. Tani, këtë e ke deri t'dielën që ke ditëlindjen. Pastaj. Hajde, hajde. Ah, s'jam Hajde. me djerë, s'jam me S'ka djerë, gjë, s'jam me s'ka djerë. gjë. Pastaj, Pastaj. pas ditëlindjes, Pas ditëlindjes, duke do më qenë marrësh se prapë. lëkura jote hum kolagjenin edhe më shumë, do ta zbus edhe më shumë Kam me... lëkurën shumë harraqe. E hum kolagjenin gjithmonë. I them ku e le kolagjenin? Po pas të Tu e dielës kisha, e thotë, humb edhe s'maj një çik mend. më shumë. Me. Ë? Po, po. Dhe pastaj do të ta zbus edhe më shumë me zbutësin e Oromegës. Mas të një, mas të 25-ave lëkura bëhet shumë harraqe. Nuk ma men ku e kalon kolagjenin. Të dielën 26. A unë që do mush, unë s'mush për vete do mush 20, do mush 26. Kur të mbushësh 26, po, pas të dielës, do do të të jap një peshqir, këtë herë jeshil. Ça thu ti? A di sa e kom dash një jeshil? Thosha veç të mbi peshqir jeshil, se po s'dola direkt. Sinqerisht. Pas dielës. Pas dielës ky muhabet. Peshqir jeshil. Faleminderit. Doni pak verë? Peshqir jeshil. Ekstra të butë. Ekstra të butë. Se kam edhe këtë, po shife. Të nga e dhomët ma në, është butë? Të po ta tregoj vetëm ty, a? Ça thu dhe ke, ua, ky pastaj njëllë dhe shumë, si është ky me pika? Sold out, është sold out. Këtë po e ruj për ty. Atë e bo kështu? E. Po e ruj për ty atë, okej? Shh, mos e tregoj njeri. Keni preferencë plaçke për shembull që mund... Peshqirin jeshil pra? A, vetëm me peshqirin? Po, vetëm me peshqirin. Për ditëlindje, ta, do ta paketoj? Po dal me peshqir për ditëlindje unë pra. Nga këto kështu që vendosin këtë qafa. A, është ky i modhi? Jo, pra ky. A i vogli? Po. E se të modhin thash kështu. Se ky i po, vogli s'mu lë jo, ky me këtë lejnon. Me këtë thuj, ishalla mos kej mo ditëlindje ky çuni se na kënoqi këtë radhë. Po. Këtë e kena kështu. Po. Ta. Ashtu, mos e ndrotan. Se Që pijet rakia. Le edhe but. Edhe Edhe Pa e di, ma e di, e di, ma e di. Me fut lojat e të rije, që vjen me pi raki për herë Ashtu ta bësh dielën? Ja, ja. Ja, s'pi raki unë, ma. E kështu, kaq kisha për ty. Unë pi muzikë. Po faleminderit, ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme. Unë nuk e di pse s'kom marrë ma përpara në lavanderi. Po se s'kam qenë. Kam kalu, më ka ra rruga, po s'jem bo marrë me nalu në Nuk kam qenë unë në lavanderi. E thash unë oshe gjë që më bë. Pra, Se ishte shumë qetë. Ndryshe nga sot. Po, gjithsesi, ka një lloj emocioni, ka emocionet e veta. A ka një lloj emocioni? Tre lloj emocione. E pra, po, unë s'them kot. Jo, jo. Më vje keq. E di që ti s'thu kot. Ha... Ti fol kot, po për thonë. Oh. Do më thënë, fol kot se na e ke mush menjen që po, fillim është pra, e, s'ka.